Kandidati për kryetar bashkie, Evder Kodheli, ka zhvilluar një takim me zonjat e koalicionit Bashk Fitojmë. Në këtë takim, ato ngritën shqetësimet e shumta me të cilat po përballet qyteti i Fierit, sot dikur potencial i rëndësishëm i resurseve ekonomike e intelektuale. Një ndër pikat kryesore është largimi i fëmijëve ose i bluzave të bardha, midis atyre shumë profesioneve të tjera, janë dhe bluzat e bardha. Si për mjekët ashtu edhe për personelin infermieror, që ne na kanë ikur shumë. Kjo është si rezultati politikave jo reale, që ndjekim për bluzat e bardha, mbasi pagesa është minimale. Fieri është një qytet me një rëndësi ekonomike të jashtëzakonshme, ka naftë, ka det, ka bujqësi, dhe është një nga qytetet më të varfër. Zoti Evdar do të merret me bizneset e vogla që në rrugët, në dy rrugët kryesore ku ka biznese, bashkia tre poça i ka fikur dhe një e ka ndezur. I fik që orën 5 do të merret me një shesh për fëmijët e vegjël, ne jemi nëna e dim shumë që s'kemë një ambient ku t'i çojmë. Është bërë sheshi me beton që na merren në mend kur vemi te ura. Ka një punë të zakonshme mbas 14 maj. Qyteti i Fierit ka patur një pallat sporti. Kaluam 10 vite me kryeministrin ton. Ishte në planet e ti, por kuptohet e bën bashkia, që do të thot. Prandaj unë do të kisha vërtet dëshirë në programin tuaj në drejtim, sepse duke ndërtuar dhe ambiente sportive, i krijon rinis tërheqje. Largimi të rinjve ka qenë kryefjala e shqetësimeve në këtë takim, dhe krimi hapësirave për rikthimin e tyre do të jetë prioritar në programin e ditë të kësoj Kodheli. Problematika kryesore dhe themelore ngelet puna. Mirë po që t'i trajtoj me punë, ta të rinj duhet mendojmë për para se këta të vend tek puna. Pra që këta t'i mirë shkollojmë, t'u japim një specializim, pastaj t'i krijojmë hapësirat e nevojshme për t'u punësuar dhe pa tjetër prioriteti jon është mirë trajtimi i të rinjve dhe baraz vlerësimi tyre duke hapur garën për trajtimin e tyre. Gratë një forcë madhore në shoqëri, vendimarrje politik bërje, ka thënë drejtuesi politik i Qarkut, Luan Baçi, ndaj zonjat e koalicionit, e bëjnë edhe më të fort betejën për ndryshimin e drejtimit të bashkisë. Në këtë fushat me zonjat të nderuara, do t'i përfshija në një fjalë të koalicioni Bashk Fitojmë, për arsye se këtu janë zonjat të kategorive të ndryshme, e të forcave politike të ndryshme, dhe kjo na bën që të ndihemi akoma më mirë. Të gjitha zonjat shprehen konsideratën më të lartë dhe mbështetjen e plot ndaj kandidatit Kodheli, duke vlerësuar figurën e tij politike, morale e familjare.